Radio dhe Televizionit Mitrovicës, ju përshëndes drejt për drejt këtu nga studio e Televizionit Mitrovicës në emisionin e parë të këtij vitit e 2017. Pra fillojmë me rapsodin e re, thjesht them kështu viti i 19, pra kemi rumullaksu 10 vitet ku kemi shënuar me folklorin apo me rapsodët mbar trojeve shqiptare ku kemi pas programin e vitit 3, pra të vitit 2017, si që keni pa dhe ju të gjithë shikues të nderuar, për ata që s'kan mujt me arrit me shikue atë emision të vitit 3, pra edicioni 10 vjetorit të rapsodisë folklorike mund ta shikoni në YouTube dhe në Facebookun tim. Përshëndetje për gjithë mërgjimtarët tanë të cilët tani janë duke na shikuar përmes valve të Televizionit Mitrovicës apo të them përmes TV Albit në Diaspora TV, pra për gjithë ata e posaçërisht gjithë ata të cilët na shikojnë tani në ekranet e televizive në Suedi. Pra përshëndetje për familjen Rashica drejt për drejt këtu nga studio Televizionit Mitrovicës, të cilët gjenden në Suedi. Përshëndetje për gjithë ata tjerë të cilët janë në Kanadë, Zeland 3, Amerike, kudo tjetër. Pra përshëndetje e veçantë për Recep Abazin, i cili tani është duke na shikuar, edhe pse është tani atje koha dikun në 10 e paraditës në Zeland të Re. Recep Abazi, pra përshëndetje drejt për drejt nga studio e Televizionit Mitrovicës. E di që koha është atje mjaft e nxehtë në Zeland, ne këtu pak e kemi ftoft, po shpresoj se për gjithë ata që e kanë ftoft në Kosovë apo në Evropë apo në Skandinavi, ne do të mundohemi sonte që me këngë të cilat do të interpretojnë këta rapsod këtu në studion e Televizionit Mitrovicës do të ngrohen sado pak zemrat e juaja. Pra, si që tash ma herët, fillojmë me edicion e vitit të 19 të rapsodisë folklorike, kuptohet drejt për drejt nga studio e Televizionit Mitrovicës. Natyrisht se gjatë këtij viti do të kem shumë ndryshime, gjatë rrjedhës së emisionit do të jetë koha e njëjtë, pra çdo të shtunë prej orës 21 deri në orën 23, po do të kem shumë emitime të cilat ne do të xhirojmë me kamerat tona nëpër odat anë e mbar trojeve shqiptare, jo vetëm në Kosovë, po edhe jashtë Kosovës, pra Malzi, Maqedoninë, Shqipëri, kudo që ne do të jemi të ftuar nëpër odat e shahirave, nëpër odat e ndryshme të adhuruesve të emisionit Rapsodia Folklorike e posaçërisht të këngës të bukur Mirëfill Shqipe. Mirëmbrëma. Adem dhe Xhemal Glavica. Mirë se keni ardhur në studion e Televizionit Mitrovicës. Mirë se qeta, sonte ju jeni të partë në këtë edicionin 19, në vitin e 19 të rapsodisë, pra jeni të partë të cilët filloni këtë vit i cili do të vazhdojmë edhe ma tutje. Ju jeni nga me prejadhe nga Glavica e Lipjanit, apo jo? Glavica e Lipjanit, trompe, shtinë. Na vjen mirë që na këtë vjen asë. Incizimin e parë që e kemë bërë me vlonë, edhe ja kom vu kretit kusht të ti. Faleminderit. Televizioni Mitrovicës që ka punu me folklor 2 orë mbrana javës shqipën. Na vjen mirë, edhe na vjen mirë që këtë vitri po fillon me neve. Edhe besojmë që kena me vazhdu. Patjetër. Veç duroj të na sukseset në jera për ty e Televizionit Mitrovicës. Me Xhemen pak, po. Me Xhemen pak e kem. Po, më tregoj se ishte rrjedha bisedës që të bëjnë një pak më ndryshe sonte emisionin, po do të jetë një befasi në radhët emisioneve të tjera nga ju, se do të shkojmë pak me këngë të bukura të bulbylit të madh të shqiptarisë Çamilit vogël. Ne sot do të përpilojmë disa këngë të tina, po ajo që thojmë na ambëlsira do të vjen netve tjera, po jo? Ambëlsira ka marrë netve tjera. Xhemen e kemi edhe artist i teatrit. Xhemen e kemi artist. Cili teatr Xhem? Tregona pak. Po ne jam teknik teatri kombëtar. Të Prishtinës, apo? Jam rekviziter. Po. Po, se ki problem që je këtu para kamerave. Në rregull. Sonte do të ndëgjojmë disa këngë të këngë burra, do të masi e veç me folklor. Po. Sharki e prem, masi pa mundësi
Po. komplet orkestrës, janë zonën pak e fund javës se ne. Kuptohet. Pak edhe ftoftë për sa. Pak ftoftë pak ai po. Kryesore mirë do donë nëse tjera herë që mundohet më mirë me këngë që përmene këngë familjes vogël, Patjetër. komplet. Si hog e vazhdojmë do këngë burr sot punë. Po. Edhe besoj që mirë. Klum. Këtu mos afërndere kam edhe Fatmir Gjinovcin, në këshin tem, edhe kolegun ton, i cili edhe ka insistu që ju dy të vini këtu në studion e televizionit Mitrovicës, që të performoni muzikë të mirë të Shqipe, apo jo? Kam respekt. Po. Fatmir faleminderit si pjesë e Rapsodisë folklorike. Pra, shikus të nderuar, ne do të vazhdojmë me rrjedhën e programit para se të shkojmë me këngë të bukra, këngë të cilat do të interpretojnë Xhema dhe Ademi. Do të falenderoj edhe sponsorët cilët na mundsojnë edhe transmetimin, rrjedhën e programit e Rapsodia folklorike. Po mos të harroj të falenderoj Gzimi, i cili është mbrapa kamerave të televizionit Mitrovicës. Emisioni mos të harroj se është full HD, pra, edhe është transmetim full digital në tërë territorin e Kosovës dhe krejt botën. Falenderoj edhe Bakin, i cili është në mixpultin e transmetimit, duke i ndihmuar edhe Isaku, i cili posa arritje në studion e televizionit Mitrovicës. Sonte jena pa qaja, sepse Samiun nuk e kemi këtu për momente, është në një udhëtim zyrtar. Shpresoj se emisionin tjetër do të jetë edhe të na shërben pak me qaja, që të na freskën, po gjithsesi freskia më e madhe.
Vazhdojmë me rrjedhën e programit shikues të nderuar, drejt për drejt nga studio e radio dhe televizionit Mitrovicës, këtu pra nga Oda Shahirave me rapsodin folklorike. Tash do të shkojmë me disa përshëndetje të cilët ju i keni dërguar. Unë atëherë harova në fillim
që them e dini, numrat e telefonit janë çata që kanë ekzistuar para 10 viteve dhe tash 0441461445 për SMS-a direkt, ndërsa në Viber është numri IPKOS i njëjtë, pra 0038649146145. Mund të shkruani edhe në Facebook timin, edhe në Twitter, edhe në gjitha rrjetet sociale të cilat ju i posedoni. Shkojmë me një SMS nga Sabedin Ferrati. Përshëndesim këta bilbilat e posaçërisht dhondrin në studio. Fatmer, përshëndetje nga Sabedini. Shkojmë me Refik Bekteshi. Falni, të përshëndes ty Naser dhe dy rapsodët Gjemen e Ademin, nëse bën këngën moj Shkodër, moj Mizore, pra. Refik Bekteshi. Dini nga Prishtina përshëndes rapsodët pyetje, pse këta dy rapsod nuk janë aktiv, pse s'kemi CD-n e tyre, respekt për emisionin, vetëm vazhdoni. Ke menduar ndonjëherë për CD? Ke mendu po pak jena me pak si asgjë. Si asgjë. Vetëm është kena lënë më shumë shëshlisht. Është problem me nxjerr ndonjë rapsodi ndonjë CD? Jo, nuk ka probleme. Veç A e vlen? Çka ta merrmen janë kohën moderne? Ja vjen shumë, po pak këtë kohë sot dhe se pak. Rinia janë marrë tjetër kohë e kej. Po? Nuk me punu këtë drejtim pak. Edhe shteti. Pak këtë drejtim për luaj. Po. Sikur ti. Po. Që ke fillu për fillimit. Faleminderit. Tjetë pas ti. Shkojmë mirëmoma, ju përshëndet Samiu nga Çubreli, a keni mundësi këngën Thret Prizreni mori Shkodër? Ke mundësi çat ka që Po. Tek qyrin çapo thot Lota nga Makovci, përshëndes vëllezër Glavica, Fatmir Gjinovcin dhe juve në Sarfizullahu. Edhe unë e përshëndes se kem kolegë, edhe unë e Fatmiri. Edhe shumë kem respektaj. Po. Do të shkojmë me SMS-at të cilët na kanë arritur tjerë. Pra përshëndetje Naser nga Elbasan Smallusha. Na i knas zemrat me këta shahira, do të jemi së shpejti edhe në studio me Blerim Avdylin. Patjetër, kur doni vetëm një telefonat ma bëni, edhe unë do t'ju rezervoj emisionin. Mirëmbrëma të Mitrovica, unë kërkoj ndjes pak, fyti është Stina tash, dimni, gjem njëjtë si ti. Mirëmbrëma të Mitrovica, ju përshëndet Kadri Tërsten aty Naser dhe rapsodën në studio, zemra ju knoft se na knaqen. Kemi Serveti nga Lugagjia, zemra ju knot gjithmonë o shahira, nëse ka mundësi me knu këngën Morinan. Tung, ju përshëndet Ajet Drenica me 5 nipat nga Bukoshi Vushtris, ju edhe shahirat të cilët kanë gjetë kohë me ardhë në televizionin e Mitrovicës. Mandej kemi përshëndetin nga Gjilani, ju përshëndet Abedini, ju e Naser përshëndet shahirat ju lumt, a ka mundësi një këngë për Agim Ramadanin. Kemi të përshëndes ty personalisht Naser si dhe dy bilbylat e folklore shokët e vjetër të fëmirisë Ademin dhe Gjemin, thot Gjavit Sharbani. Edhe ato e përshëndes fort Gjavit. Hajrosh Bajgora, që ka mundësi këngën një Mitrovic në rejë tili përshëndetje nga Hajrosh Bajgora, pra faleminderit. Kemi mirëmama Naser, thot ju përshëndes Aliu nga Vushtria juve dhe shahirat e mrekullueshëm nëse bani këngë për Zahirin, kalofshit mirë, pra. Azem Kryeziu, thot Naser, stafin tuaj kolegët në studio, ju përshëndes Azem Kryeziu me 4 djemë dhe me dhëndrin Ylber Humollin, zemër ju knoft kolegë. Kemi Elbasan Smallusha, po e lexova më herët, Besim Gashi, pra, thot na përshëndetin Naser ty dhe shahia që janë në studio gjithçysh një këngë për Ibrahim Rrugovën, ty ta kam të rjek vretin që nuk po mi lexon mesazhat Farukun nga Vinarsi Faruk, ta lexova mesazhin. I përshëndes rapsodët, ka mundësi këngën për Adem Jasharin, përshëndetin nga Vushtria Fidaimi, thot. Ju përshëndes shumë Flamuri, a bën këngën u plaka unë, u plak Sharkia. Flamur, konga ishte, konga u plaka unë, u plak Sharkia, është edhe promoja e rapsodisë folklorike, e cila hala do të shkon qashtu, derisa na të plakëm edhe nalet konga, apo ajo kongë nuk nalet kur njerë, apo jo Gjem. Mirëmbrëma, Habili e përshëndet Gjemen dhe Ademin me një kongë shkurt e të fort për Ismet Marevcin. Po. Habili e ka shkrua, Habili. Mirë. Bilushi. Besim Goshi, përshëndetje, faleminderit
përshëndet thot Gjemen dhe Ademin ju knut zemra, thot Besim Gashi. Po besimin ka edhe unë e përshëndes ato se fort djali mirë. Po. E kemi Isako me djema Albinin, Altinin, përshëndesin musafirët dhe ty naser televizionit vetëm vazhdoni, thot. E përshëndetje për Bobin Ademin dhe Axhin Xhemali, jeni duke në të shkëlqyer. Nuk na ka kallzu emrin DG veç. Në rregull. Në rregull. Po. Kjo këta ishin disa prej SMS-ave, kemi shumë. Bajram Bajgora, Hysen Zaneli, Hajrosh Mehmeti, Nusret Mustafa, Regj Isuf Sejdiaj, Sadullah Krasniqi, prap Milajzim Mejzini, këngëtari. Mande kemi Milazim Haliti, na përshëndet, Basri Regja, po ashtu, Hamdi Deku, këngëtari, Ismet Azizi, Mustafa Demiri, Fatmir Makolli, instrumentisti joni njofun, Arif Gashi, edhe shumë tjerë të cilët na bojnë tag në Facebook. Gjithë i përshëndesëm na po vazhdojmë, nuk e dia ka mesazha tjerë. Po. Falenderojmë gjithë për këtë. Habili nga Stanovci, një të fort edhe të shkurt. Tash i ram fie. Habilin e njohë, nderojmë ato. Po. Pikën të kongë tona të reja pak. Po. Që i kem tonat. Të ne vazhdojmë. Po. Vazhdojmë me rrjedhën e emisionit shikues të nderuar. Ju qëndroni pranë ekraneve dhe frekuencave të televizionit Mitrovicës dhe kënaquni me rapsodinë folklorike. Duhet gëzohet, lot me helën sofra ishtë
Ndëgjojmë edhe këto këngë shikues të nderuar drejt për drejt nga studio Radio Televizionit Mitrovicës në emisionin Rapsodia Folklorike. Tani vazhdojmë me përshëndetjet të cilat na kanë ardhur nga Nasuf Kurti. Thot ju knoft zemra na kënaqet. Pra, kjo është përshëndetja nga Nasufi. Mirëmbrëma nga Mazgiti, përshëndes këngëtarët, zemra ju knoft të burra. Kemi përshëndetje, thot përshëndetje për babin Ademin, që e dua shumë dhe për Axhin jeni më të mirë, Zoja. Bojar Avdyli, përshëndetje nga Dan Lata, prej Komoglave së Ferizajt, ju lumë që vazhdoni të mbani gjallë frymën e folklorit dhe në ditët e sotme. Kemi një përshëndetje, ju lumë Goja, thot Oshaira, përshëndetje nga Exon Kolla, nëse bën këngën e Selman Kadris, nëse keni mundësi me kënduar. Ilire, Ljet Beshire, përshëndet nga Prishtina, vëllezërit Adem dhe Gjem Glavica dhe Ajet, apo? Ljet Beshiri, përshëndet nga Prishtina, vëllezërit Adem dhe Gjem Glavica dhe kolegun Fatmet Gjinovcin dhe juve naser që çdo herë na gëzon zemrat me folklor shqiptar. Faleminderit. Kemi një përshëndetje tjetër të shohim se nga na shkruajnë, pra është përshëndetje për rapsodet e mrekullueshëm Gjemin dhe Ademin, shajere më të mirë motin nuk keni pasur. Gishta ju lumshin e zemra ju knoft nga Fadil Gashi me djalin Validonin. Mirëmbrëma Naser, thot ju përshëndes Aliu nga Vushtria juve dhe shajeret e mrekullueshëm nëse bën një këngë për Zahirit kalofshi mirë. Kemi një përshëndetje nga Besir Nezira nga Mollapolci, i cili na përshëndet dhe na uron gjithë mirat, pra kështu kemi, shkojmë pak tek, kemi Smet Elezi, thot ju përshëndes të Mitrovicën dhe këta rapsod të mrekullueshëm, të cilë na kënaqen zemrat sonte. Ajrenis Berisha nga Gjugjeviku i Madh na përshëndet po ashtu. Zahet Preteni ju përshëndes me Hysen Rahoven, zemra ju knoft na kënaq të Shaira. Kemi një përshëndetje Fidaimi që ka mundësi sa më shpejt këngën për Adem Jashojnë, përshëndes Tafilin nga Stanovci. Kemi përshëndetje ty Naser dhe Shaira në zemra ju knoft që ka mundësi një këngë a moj Shqipni mos thuj Marova, thot nga Enduar Bajgora. Po e Knut, kuptuat, me siguri e ka që pak me vones. Faredin Ahmeti, Dini, na përshëndet juve dhe neve në studion e televizionit Mitrovicës. Të shohim se kush na ka dërguar SMS-a në 49 049 146 145. Kemi Demir Hyseni nga Medveçja, të përshëndes nga zemra Naser ashtu dhe musaferet të cilën janë në studio. Kemi Besir Nezira nga Mollopovci, po e lexuam. Mandej kemi përshëndetje nga Mehdi Dibra, mundësisht këngën po të përbej posh perenin. Ju prej kantela, po? Përshëndetje për Gjemin dhe Ademin, ju knoft zemra, ton jetën nga Drita. Këta ishin SMS-at të cilë në kanë ardhur për këtë moment, të shohim se mirëmbrëma ju përshëndes juve në studio, përshëndetje veçantë shkon për Ademin nga Sheqer Krasniqi. Sheqer Krasniqi pra na ka përshëndet, shohim Enver. Përshëndetje Naser për ju dhe Musafir, po kisha dashur që Musafir një këngë për Izboletine ose në Mitrovicë na rrejteli Enveri nga Çobra. Pra këta ishin SMS-at të cilë na kanë arritur për këtë moment. Shkojmë Fadili nga Shtimja, thot përshëndetje ty Naser dhe Musafir në studio, knofshi gjithmonë burra. Shkojmë vetëm edhe një SMS, po. Ju përshëndet Besim Hoxha nga Klodërnica, na kënaq zemra ju knoft të burra.
E hangër sërti. Ju lumt. Kjo ishte mrekulli. Kjo ishte një befasi për gjithë shikuesit edhe pra gjitha dhuruesit e folklorit mirëfill shqiptar. Pra Xhemal dhe Adem Glavica. Faleminderit, ju lum goja. Shkojmë me përshëndetje, shkojmë me ata të cilët adhurojnë emisionet, të cilët pra urojnë këta dy shahirat shkëlqyshëm, thjesht se këta e dëshmojnë edhe SMS-at të cilët më kanë arritur në celularin tim, pa ndërprej. Kemi nga Lit Shopping nga Suedia, thot Bahria nga Suedia, ju përshëndes ata shahira, po mas së shumë të ty nëse se jeni të mrekullueshëm, vetëm vazhdoni kështu. Pra e kemi një përshëndetje nga Suedia, nga Lit Shopping, pra qyteti Lit Shopping. Përshëndetje ty nëse dhe shahirave në studio nga Qunelka, kalofshi sa ma bukur. Mirëmama, keni përshëndetje nga Hatigja për bashortin Ademin dhe kunatin Xhemalin, jeni të mrekullueshëm, vetëm vazhdoni, kaloni bukur. Kemi përshëndetje tjetër, përshëndetje për ju, babin Ademin dhe Hoxhin Xhemalin, po dukeni për mrekullueni. Keni 20 të mahnitshëm vëllezrit Glavica, kaloni sa më bukur nga vajza e vogël që përqafon dhe e do fort babin Anita. Përshëndetje Naser, ju përshëndet Sabet Bytyçi nga Arllati, përshëndetje për zemrat nga për shahirat nga në studio. Sokoli nga Medvegja i përshëndet shumë shokët Ademin dhe Fatmirin, edhe Fatmirin, pro. Kastriot Krasnici i përshëndet nga Makosi, Knoshi gjithmonë. Pro, kemi Refik Bekteshin nga Prishtina, ty Naser dhe rapsodet Ademin dhe Xhemin, nëse bën këngën Zunan Kojk dhe rash në dert. Përshëndetje Daja Zeq nga Globor, ju përshëndet Daja Zeq nga Globor, i përshëndes dy djemt Jetmirin, pra me një këngë rejtilin në Mitrovic, kështu e ka shkru. Smojlin nga Shola e Lipjonit na përshëndet, po ashtu kalojmë shpejt me SMS-a, sepse dhe koha nuk na premton. Mirëmama Naser, ju përshëndet Aliu nga Vushtria, mandej kemi Inxhinier Bajrami nga Vushtria na përshëndet. Ju përshëndet të gjithë, po se që shahirat tung Roha nga Bajgora, mandej kemi shumë shahirat e mrekullueshëm, a ka mundësi një sot një javë mi marë vëllezrit Bajra, ju përshëndet Mustaf Selimi nga Gremi e Frizoj. Mustaf është interari, është rregull e emisionit Rapsodia Folklorike që kemi një orar kur të lajmërohen ata na ishtim në emision. O në knasot Gjem e Adem Glavica, përshëndet Jahiri me vllazni prej Tërnit. Afrim Shola nga Mirosolla e Ferizojt, po ashtu ju ka përshëndet me zemër. Mirëmbrëma Naser, Arton Gashi jam nga Sibovci, ju përshëndet se më të mirët jeni, veç vazhdoni kështu, a bën një këngë të Hikmetes, nëse bën, mos e le pa e lexu SMS-in. Është këngë pak më e gjatë herave tjera. Mirëmbrëma Naser, zemra ju knosh shahira, përshëndet Hashim Kongjeli. Përshëndetje Naser, në knasën e folklorit jenë më të mirët, ju knoft që ka mundësi këngën e Destan Begut. Mandej kemi Gani Krasnici nga Makovci, po ashtu. Mursel Haziri nga Tropoja, na përshëndet, Mursel faleminderit. Agimi nga Slovia, ka mundësi këngën e Qor Ilozit, me na këndue. Vazhdojmë përshëndetje, thot Roa nga Bajgora, mandej kemi, kem shumë SMS-a.
Dajazeq nga Globari, ju përshëndet. Thot nëse të lumë për emisionin dhe për këta shahire që i kje në emisionin, ju lumë të rapsot dhe zemër ju kënoftë, thot Agimi nga Kamenica. Vazhdojmë me faqe tjera sociale. Kemi Nusret Mustafa, Ridvan Saliu, Mejit Islami, Mentor Krasniqi, Milajn Mezini prap në ka bo shëndet, Basri Regja, Ismet Azizi, po, Taulan Shola, Afrim Behrami, Ismet Azizi, kemi shumë. Mirë, faleminderit, këta ishin disa prej SMS-ave. Nipi nga mirëmëro nga nipit Shaban Polluzha, i përshëndes këta shahira, ka shumë SMS-a. Kështu do të lëmë vend, pra na kanë mbetur edhe pak 30 minuta që kënojmë. Hajde Gjim.
prisht kem bosh kret për faqet zez. Ty për faqet zez. Este kanet, ase me rastet, na fike na prish, o për faqet zez, për faqet zez.
Ja, indiquat shumë këngë të mrekullueshme. Këta e vlerësoj në bazë të SMS-ave ju, përshëndetje ju e të cilët ju I dërgoni përmes celularit tani të njohur edhe përmes web faqeve të ndryshme sociale, pra shikues të nderuar, është natë pak më e veçantë sonte, sepse është emisioni I parë I vitit 2017 I Rapsodisë folklorike. Pra, kemi pak ndryshime sonte, po, edhe gjatë vitit 2017 do të kemi shumë ndryshime të ndryshme, them kështu, befasina të ndryshme që t'ju kënaqin zemrat e juaja. Gjatë stinës dimnit, pranverës, verës, vjeshtës edhe kështu me radhë. Do të vazhdojmë me rapsodi folklorike edhe këtë vit edhe viteve të tjera. Shkojmë me disa përshëndetje shumë shpejt, na ka mbetur edhe më pak se 15 minuta këtu drejt për drejt në studion ton të televizionit Mitrovicës, edhe studion e juaj, shikues të nderuar. Mirëmbrëma Tefiku nga Stanovci, përshëndet me një këngë, bin vaporat vetëm për Ismet Makollin, thotë kështu. Fadel Maloku na përshëndet, kënofshi gjithmonë o burra. Përshëndetje nga Limi dhe Dini nga Globari, jeni më të mirë a bën një këngë në Mitrovicë na rrehet teli. Mandej kemi ju përshëndet Shaban Dulla nga Magurja, ka ardhur për pushimin, e falenderojmë dhëndrin që na ka thirrë në darkë, po stërmes jeni të mrekullueshëm, ju përgëzojmë dhe a ka mundësi me na knu 2 tupona në derë të Kullës. Faleminderit për mirëkuptimin. Mirëmbrëma nga Nipit Shaban Polluzhës, pra prap na ka dërguar SMS-in. Smojli nga Shola Lipjanit, po ashtu na ka përshëndet. Kemi SMS-a, përshëndetje. Përshëndes shokët Ademin dhe Gjemen, Ibrahim Gashi nga Mramori, zemrën e knotë Shaira. E Dres Zhegra, po ashtu, nëse ka mundësi me ma përshëndet që po I bjen Qiftelis, me dorë të majtë. Qiftelis kem preme dhe sharki, thot I Dres Zhegra, I cili kam punu pak me qata, po tash për cilën o fjallës di. Përshëndetje nga Patrioti nga Slovia, ka mundësi këngë Mitrovicë na rrehet teli. Kemi Agimi Heret. Nagim Heret me siguri e ka kërku këngën. Po. Mirëmbrëma, ju falenderoj shumë nga zemra me këta shahira që na kënaqen edhe ju përshëndet Ylber Vragolia me djemt e tij Rinorin dhe Ragipin, ju përgëzoj për këtë emision. Faleminderit shumë. Mandej kemi përshëndetje të Mitrovicës, ju përshëndet shahirat nëse bën këngën Bjesht Shalës, thotë jeton Shala. Kem shumë SMS-a, kem shumë përshëndetje. Blend Mustafa, Beni Kosova, Ridvan Saliu, Mexhet Islami, Fadil Brahimi, Fadil Hisenaj. Kemi Nestret Mustafa, Mentor Krasniqi. Kem shumë SMS-a, kështu që nuk na premton edhe koha pra për mi lexu gjithë, na I përshëndesim gjithë, falenderoj gjithëve. Adem, këngë të ju që I kënëni, ti me vllahun tonë edhe me orkestrën kur me qatarë. Ne keni pak në qef këngë të Qamilit vogël, po? Po për shpirt I ke. Jënë qef, po ekstra në shpirt I ke. Edhe që ato veç mungesë orkestrës, po do të këngë burra pak. Po. Na patjetër do të bëjmë edhe një emision me këngë të Qamilit vogël, këngë popullore, pak këngë më gazmore, kështu që të kënaqim kërshërinë e gjithë shikuesve të televizionit Mitrovicës dhe të rapsodisë folklorike. Këto do ta lëmë të ardhmen. A do ta kemi një CD-a ju, për juve? Do ta kemi. E di që ju nuk e keni këto biznes, këngën, ma tepër e keni për qef, për marak, hobi e keni. Për gjës, du bomi me shështi, krejnë për qef. Mirë, tregom kështu, du me të pyta diçka. Keni qenë në përdarsma, me siguri? Jo shumë, na I takojmë gjenerate shumë vjetër folklori. Po, ku e keni vetën në territor të Kosovës mas kështu ma relax? Ma relax? është pak pyetje e rëndë për ku t'ja bën shahirit. Po pjesa Ana Morovës
Naser, Pse? e dojnë kong patriotike. Po. Shkurta, e dojnë Ana Morava kong patriotike shkurta. Drisa i do kong burra. Po. Drisa kong burra. Na lidh pak ma shumë ka Ana Morava. Ka Ana Morava. Si ma shkurte, ma patriotike, ma shkurta, ma shpejta. Ju ndodh ka njerë kur ju throsin kështu në sofra, e që fliseni pak ma? Ato janë shpirtit, ato janë ekstra. Që na kësot i këtu, i kem kënu, hotërët ekstra. Faleminderit. Unë thash, Edhe shikuzve kuptohet. inqisimin e parë, na jenë këngëtarë të viteve 80. Me vlonë. Ashtu. Edhe thash në sere më përpora, inqisimin e parë që jepi ku me dhonë të ti. Faleminderit. Ti, të Mitrovica është televizioni parë që ja ka qenë derën. E din që televizioni i Mitrovicës... Edhe pse është 2 orë njoftë, po ja ka qenë. Pse tjerët kanë arrit ma shumë, nuk... Janë munu, disa tjerë me na kopju, po... Esenca e rapsodisë folklorike, televizionit Mitrovicës është që këndohet gjithmonë drejt për drejt. Ne nuk e imitojmë, nuk e miksojmë zanin, nuk e që është esenca. Naser edhe e këmë thonë fjallën, që pëse dhoni insisit parë, ku me thonë të ti, se ti e hapi parë, bas lute, Faleminderit. televizionit që ja ka hap djerën grupe folklorike. Mirë. Në 2 orë njoftë, po ekstra. A ja krisim edhe një kong, para se me të përfund. Nuk e di që shkjo për super pjesa atyre shumë. Shkojmë edhe një kong të Marakut kështu. E pak për 7 sate, 10 minuta po, Shkojmë. E për shkjo. Po. Shumë të shkjo.
Mira, shikues të nderuar, ora tani shënon edhe 2-3 minuta në orën 11 apo 23. Dhe erdhi fundi i kësaj rapsodisë së parë të vitit 2017. Për fund, Adem. Nëser, deroj ekstra. Për çdo javë për cilli. Faleminderit. Edhe të nderoj që e ke nderuar folklorin. Ti pori. Faleminderit. Gjithë i dëshiroj, gjithë ata që na kanë Shiku, na kanë shkruar po. Na kanë shikuar. Juroj shëndet edhe veç të nga të pira tje. Faleminderit. Ty ma shumë ty me këtë besja. Faleminderit Gjim, faleminderit. Faleminderit për te. Na ke nderue gjithë shikues të rapsodisë. Faleminderit. Edhe një respekt i veçantë për mikun tem, këshin tem Fatmir Gjinovcin, i cili edhe ju ka drejtuar këtu në televizion, edhe pse ju e shikonin non-stop rapsodinë folklorike. Faleminderit atë. Faleminderit. Shikues të nderuar, kjo ishte rapsodia e parë e vitit 2017. Nga zemra ju uroj shëndet, dashuri, gjithë mirat në jetë. Miru pofshim në rapsodinë tjetër.